Shikues të nderuar, ju përshëndes, mirë se erdhët edhe këtë javë në emisionin de facto në televizionin Skampa dhe Elbasani News. Jemi në ditët e fundit të vitit 2021 dhe ajo që është më e mira në këto ditë është të solidarizohemi me njëri tjetrin, të jemi më pranë njëri tjetrit dhe të japim mundësi më shumë atyre që kanë nevojë në këto ditë feste në mënyrë që pak a shumë të gjithë të kemi mundësi të festojmë. Në fakt një gjë të tillë prej disa ditësh në qarkun e Elbasanit është duke e bërë tashmë shoqata Mirësi për Botën, e cila është duke shpërndar ndihmë ushqimore në sasi të konsiderueshme për një pjesë të madhe njerëzish në të gjithë qarkun e Elbasanit, jo vetëm në bashkinë e Elbasanit. Gjithsesi, unë kam pranë meje sot zotin Mohummed Sayed. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ne kemi vajzën që do na përkthej, zoti Mohummed Sayed është anglez dhe sigurisht që do të kemi edhe asistencën e vajzës që do të bashkohet me ne për na përkthyer këtë bisedë në mënyrë që të na kuptojnë të gjithë. Good evening and welcome. Thank you very much. Thank you very much. We really appreciate the opportunity that you've presented to us. You've been following us, our work, and you've been showcasing because of your love for humanity. So I'd like to thank you for that, firstly. And I'd like to thank you for giving us this platform to share our work and to show the community that's watching how they can get involved and how they can support their own communities. So once again, thank you very much. Atëherë po thotë që do t'ju falenderoj shumë për ndihmën që ju keni dhënë, sepse ju gjithë kohës keni qenë dhe keni ndjekur këtë projekt. Ka qenë shumë e rëndësishme për Mohumedin, kështu që faleminderit shumë që keni qenë me ne dhe na keni parë nga afër në projektin ton për të ndihmuar njerëzit të njerëzimin. Si lindi kjo ide dhe pse zgjodhët pikërisht Shqipërinë? Ka shumë vende të varfra. I njihnit më parë vendin ton? So how did this idea came to you and why in Albania? Did you know our place before? Okay, so I first visited Albania in 2019. I was invited by a charity that works in Elbasan, operates in Elbasan, to come to see their work, to see what they're doing. And I've obviously known a lot of Albanian people back home in London, you know, tenants, colleagues, etc. So I decided to come and travel and to see what opportunities are out here. Okay, unë kam qenë në Shqipëri që në vitin 2019, kam qenë këtu me një shoqat e cila ndihmonte njerëzit në Elbasan. Gjithashtu kam takuar dhe shumë njerëz në Londër, të cilët ishin shqiptar dhe ato më kanë informuar që Shqipëria kishte nevojë për ndihmë. Dhe kështu, ja. So based upon our vision as a charity, we saw there was a great opportunity to do some work here in Albania, and we decided to start the registration process. But then unfortunately we had COVID, where borders were being closed, traveling was hard, so things got slowed down, but in the process, slowly, I would travel when I could. I came out here to, we started the registration, we secured a property for an orphans complex, and we started building relationships with the municipalities, the bashkirs. And as a team, we have this ethos that beneficiaries first, the people who we support, they must come first, not our brand, not our people. Atëherë, në vitin 2019 erdhëm në Shqipëri dhe filluam me regjistrimin e kompanisë, por më pas erdhi Covidi që na ngadalsoi pak gjërat. Pas periudhës lockdownit, pra të mbylljes, erdhëm në Shqipëri dhe filluam përsëri me kompaninë, bëm shumë marrëdhënie me bashkitë, sidomos këtu në Elbasan, të cilat na kanë ndihmuar shumë me projektin ton për të ndihmuar fëmijët jetim. Gjithashtu kemi krijuar edhe një kompleks ku ndihmojmë të gjithë familjet që kanë nevojë, si gratë që janë të veja, ashtu dhe fëmijët të cilat janë jetim. So we came up with an idea of what can we do to support our neighbors. And the Bashkirs mentioned one of the most the biggest challenges they have here is food relief, you know, giving out food packs. So we started to plan. Initially, the campaign was only going to support 2,000 families in the city of Elbasan. Okay, si fillim, ideja jonë ishte që të ndihmonim
si të ishte më e mira që ne t'i ndihmonim fëmijët tan, pra slowly the numbers increased from 2000 to 3, 4, 6, 8, and then eventually we ended up on 12,000 families. Atëherë kërkesat tona u rritën të gjitha bashkë duke e parë suksesin tonë dhe kështu që pakut ushqimore dhe ndihmat u rritën deri në 12.000 familje të ndihmuara. Sa I rregullt është ky proces? Pra si identifikoni ju familjet në nevojë? So how regular is this process and how often are you going to make this project? I just want to go one step back if you don't mind, because what we decided to do, initially we were planning to do this project around Easter time, but we thought as we wanted to take advantage of the new year. As New Year brings a lot of hope to people, people make New Year's resolutions, and we thought what an amazing time to give some aid to the basically more or less the whole of Elbasan state and give our neighbors hope that in this new year ahead they can hopefully have a better year ahead. Atëherë, si fillim ne menduam që ta vazhdonim projektin ton për Pashk, por menduam që pse jo ta fillojmë që me vitin e ri, sepse u japim shpresë njerëzve që ta fillojnë vitin e ri me këmbë të mbarë dhe t'u japim një shpresë më shumë që ata të ndihen sa më të plotësuar dhe sa më mirë. So we've decided to make this an annual campaign. So every year we will be hopefully distributing food packs at the end of the year for New Year, and we pray that it gives people that confidence, you know, and impact. I don't think it's really about food. It's more about building people up and having a positive take in the year ahead. I think that's more important. And I think that's what's missing in community and society these days. Communities are broken because of social media. Everyone's busy on their phones, showing people a life that they don't really live. Society's messed. It's really broken down. So I think it's time that people do step up and try to help people in a positive way. Atëherë ne synojmë që ky projekt të jetë I përvitshëm, pra ne ta bëjmë në çdo fund të vit, dhe ne lutemi që t'i japim njerëzve sa më shumë shpresë me këtë projekt, dhe njerëzit të ngrihen dhe të ndihmojnë sa më shumë njëri tjetrin. Nuk ka të bëjë vetëm me pakut ushqimore, por kjo ka të bëjë që t'u japim njerëzve sa më shumë shpresë dhe t'i bëjmë që të ndihen mirë, sepse njerëzit në këto ditë janë të zhytur në rrjetet sociale dhe nuk janë më duke parë fëqinj njerëzit që kanë nevojë për ndihmë. Kështu që është koha që njerëzit të ngrihen dhe të bëjnë diçka aq sa munden për dikë tjetër, për njerëzit në nevojë, pra. Pra si veproni, si identifikoni ju familjet në nevojë? So, how do you identify the families in need? Okay. So the best way to identify this is working with the municipalities. We told the municipalities that we want the whole list, not a certain ethnic group or a gender or poverty group. We just want everyone. And we've been supporting as many people as we can in this way, and having that an official way from the local authority has been supportive. Atëherë, mënyra më e mirë që ne kemi vepruar është duke bashkëpunuar me bashkitë. Ato kanë listat e njerëzve të cilët janë në nevojë, që janë me ndihmë ekonomike, dhe ne me listat e bashkitë kemi vepruar duke ndarë sa më shumë pakë ushqimore, pa dallim feje, race, gjinie, duke ndihmuar çdo kënd pra që është në nevojë. Edhe ky është një proces I rregullt gjithashtu, duke marrë parasysh që janë të gjitha listat të marra nga pushteti vendor. A keni pasur bashkëpunim total nga bashkitë e qarkut e Elbasanit? So do you have a good cooperation with the municipality of Elbasan? We had good cooperation from all the bashkias. They supported us. They liked the concept. You know, the mayor and the bashkia, they allocated as much resource as they can to make this campaign a success. So all the municipalities have been very, very supportive, and
It's been great so far. We've nearly distributed so far to this day over 9,500 food packs, and that's only through the cooperation of everyone together. Të gjitha bashkitë kanë qenë shumë bashkëpunuese me ne. Të gjithë kanë pëlqyer shumë idenë tonë dhe kanë mbështetur sa më shumë që është e mundur. Deri më tani kemi arritur që të shpërndajmë deri 9.500 pakë ushqimore dhe kanë qenë bashkitë të cilat na e kanë bërë të mundur këtë ndihmë për njerëzit. Mirë, ndërkohë a keni një mesazh sot që ja përcjellni qytetarëve që të jenë sa të munden, po ashtu bashkëpunues dhe ndihmues për njëri tjetrin? So do you have a message for all the people so they can be supportive and help as many people as possible? I have a simple message. We all know our neighbors, we know the situation they live in, we know who's struggling, and at a time like this, we should try our best to support them to our own ability. You don't have to provide a 37 kilo food basket, but a few packets of rice, pasta, or get a few friends together, support one person, give one person hope, and you can in the year ahead give them this thought and feeling that someone's out there that cares for them, and hopefully they will change their life and it will bring success for them in the year ahead. So do whatever you can. Just do. You know your situation, you know your neighbor's situation, and you can make a big change. And together like this, hopefully, we can cover 15-20,000 families, instead of just 12,000 families. Atëherë mesazhi i Mohamedit është shumë i thjeshtë, që të gjithë e dinë situatën e fëmijëve tuaj, të afërmëve tuaj, kështu që nuk është nevojë që të bëni diçka shumë të madhe. Mjafton që të merrni një pakë të vogël me ushqime dhe t'i ndihmoni ata, dhe një ndryshim i vogël bën një efekt shumë të madh tek ata. Ose mund të mblidhen disa miq së bashku dhe të ndihmoni një familje që ju e dini e cila është në nevojë, dhe kjo do të bëjë një ndryshim shumë të madh të gjithë njerëzit të cilët janë në nevojë. Secili mund të mblidhemi dhe kjo mund të shkojë deri në 15.000 deri në 20.000 familje, dhe jo në 12.000 siç kemi ndihmuar ne. Megjithatë ne kemi ndjekur procesin ditë pas dite të shpërndarjes së ndihmave që shoqata Mirësi për Botën ka bërë në qarkun e Elbasanit. Janë fokusuar tek njerëzit në nevojë duke kryer një proces të rregullt të identifikimit të gjithë listave me ndihmë ekonomike në secilën prej 7 bashkive të qarkut të Elbasanit. Janë shpërndar ndihmat në krejtësisht personat me ndihmë ekonomike në bashkinë e Elbasanit. Procesi ka vijuar në Prenjas, ka vazhduar në Peqin, në Cerik vazhdon në Nesër dhe po ashtu në të gjitha bashkitë në Gramsh dhe në Belç, pra në të gjitha bashkitë e qarkut të Elbasanit. Por unë do t'ju ftoja të ndjekim një video të shkurtër të këtij procesi, se si ka shkuar këto ditë, mesazhet e njerëzve, autoritetet që e kanë ndjekur, dhe rikthehemi më njëherë në studio. Faleminderit gjithëve për pjesëmarrjen. Rreth parë më lejoni të falenderoj zotin Mohummed Sayed,
përfaqësuesi i shoqatës Mirësi për Botën, shumë faleminderit për gjithë atë që keni bërë deri tani. Në fakt kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë ne si Bashkia e Elbasanit me shoqatën Mirësi për Botën. Menduam bashkarisht në fakt edhe në diskutimet që kemi pasur për shumë problematika që ne kemi në qytet dhe për këto donacione pikërisht që familjeve në nevojë të qarkut të Elbasanit, jo vetëm Bashkisë së Elbasanit, t'i vim në ndihmë në mënyrë sa më modeste pikërisht për të pasur për gjetur një vitëri, për të filluar një vitëri në kushte sa më të mira, të paktën në familjet e tyre. Do jenë rreth 6.000 familje në Elbasan, të cilat përfituese dhe të ndihmave ekonomike, të ndihmës ekonomike, por edhe familje të tjera në nevojë dhe persona në nevojë të evidentuar nga shërbimi social i Bashkisë Elbasanit, por edhe ai shtetëror, të cilët po përfitojnë sot nga një ndihmesë e vogël edhe në kuadër të problematikave që kemi pasur me pandeminë, por edhe të vështirësive ekonomike që ato vetë kanë pasur. Në fakt, Bashkia e Elbasanit është një nga bashkitë sociale, ku edhe pjesa jonë më e madhe e buxhetit shkon pikërisht për zgjidhjen e problematikave sociale që kemi. Ne kemi bashkëpunëtorë shumë të mirë, ashtu siç është që të cilët gjithë dua t'i falenderoj, edhe shoqatat që bashkëpunojnë me Bashkinë e Elbasanit. Sot në fakt po hapim një hap tjetër të bashkëpunimit në një fazë tjetër edhe me shoqatën Mirësi për Botën, pikërisht për pasjen e një modeli më të mirë dhe të krijimit të një modeli për familjet në nevojë, por edhe ato që janë grupet më shumë vulnerabël në shoqërinë tonë, pikërisht që mund të jenë edhe familjet me një prind dhe t'i vish në ndihmë kësaj kategorie është një gjë shumë e mirë. Kemi pasur ambasadat të cilat na kanë ardhur në ndihmë, kemi pasur shoqata që kanë ardhur në ndihmë, e mirëpresim të gjithë dhe shumë mirënjohje edhe për zotin Mohummed, i cili i palodhur, po edhe për stafin e tij në fakt, të cilët kanë bërë një punë shumë të mirë gjatë gjithë kësaj kohe, jo vetëm për bashkëpunimin me bashkinë, por edhe për t'i ardhur në ndihmë gjithë banorëve, dhe jo vetëm qytet, por edhe në fshatrat më të largëta. Dhe për këtë dua t'ju falenderoj të gjithëve dhe uroj shumë dhe jam besim plot që bashkëpunimi do të vazhdojë edhe në të ardhmen dhe do jetë një bashkëpunim shumë i mirë. Shumë faleminderit Mohummed, shumë faleminderit për gjithçka që keni bërë dhe për projektet që do kemi në të ardhmen. Falenderoj në fakt shoqatën Mirësi për Botën, që në bashkëpunim zgjodhi këto festat e fund vitit që në Bashkinë e Peqinit të ndajë disa ndihma për familjet në nevojë, që edhe ato të ndjehen njësoj si gjithë familjet tjera, të kenë edhe ato mundësi për të gëzuar për festat e fund vitit. Çfarë të ardhurash ke? Vetëm me ndihmën ekonomike. 50.000 lekë ndihmë ekonomike. Sa veta jeni në familje? 3 veta jam. Këto janë të ardhmët tona. Ju bëjmë punë këto ndihme në projekte të ri? Na ndihmojnë shumë, se ne jemi nevojtar për çdo gjë. Sa do pak se kur një diçka e vogël është ndihmë për ne. I falenderoj të gjithë ato që kontribojnë për ndihmat që na japin të gjithëve. Allahu ju është përbleft me xhenet. Mëse jetë. Ndihmë ekonomike. Sa veta jeni? Unë vetëm për grujemi. Po na bëhet qevi, po na ndihmoni tani. Faleminderit shumë. Faleminderit për atë sa mundohet na japin. Kjo është një, si ta them tash, kjo është një ndihmë prak vitit të ri. Se me kaq ndihmë ekonomike sa marrim ne për shembull. Si a dini? Pas e dhe, se unë jam veti 5 për vete. Po bërë qafës. Zoti është përbleft.
Jemi rikthyer sërish në studio, ndoshëm disa nga momentet të atij procesi, shumë të rëndësishëm do të thoja unë në prag të festave të fundvitit, i cili vijon prej rreth 2 javësh tashmë nga shoqata Mirësi për Botën, në ndihmë të atyre që në këto ditë festash kanë më shumë nevojë të festojnë si gjithë të tjerët. Kam në studio zotin Mohummed, drejtuesi në shoqatën Mirësi për Botën, por le të mësojmë më shumë se ç'është kjo shoqatë, çfarë është shoqata Mirësi për Botën dhe objektivi i saj, janë vetëm ndihmat apo ka edhe objektiva të tjerë, ndihma të tjera kudo në botë ndoshta? So what is Mercy to Humanity, and your only aim is food aid, or do you have other purposes? Fantastic question. In UK, we are registered, known as Mercy to Humanity. So we are a British registered charity. In Albania, we're also registered as Mirësi për Botën. Our vision is, number one, to support orphans. That's our main objective. Empowerment, education. And the other thing we pride ourselves in is we just do things differently. Atëherë, ne jemi një shoqatë që kemi qendrën në Mbretërinë e Bashkuar. Atje emri shoqatës tonë është Mercy to Humanity dhe në Shqipëri është regjistruar si Mirësi për Botën. Vizioni jonë kryesor është që të ndihmojmë jetimat. Ne mendojmë që ndihma më e mirë është që t'i ndihmojmë ata nëpërmjet edukimit, pra duke i edukuar këta fëmijë. Dhe ne krenohemi sepse ne jemi të ndryshëm nga të tjerët. See, I've traveled the world. I've seen the way people do charity work, and sometimes, some places, it doesn't sit right with me. I believe we need the beneficiaries, not the beneficiaries need us. Unë kam udhëtuar shumë nëpër botë dhe kam parë shumë njerëz që ndihmojnë njerëz që janë në nevojë, dhe kam parë që jo të gjithë bëjnë atë mision siç duhet. Unë mendoj që njerëzit kanë nevojë për këta përfitues dhe jo përfituesi për ata që i ndihmojnë. Pra ne kemi nevojë, thot Mohummed, të bëjmë bamirësi dhe nuk kanë nevojë njerëzit që janë në varfëri nuk kanë nevojë për ne. Pak a shumë. Pse? Çfarë do të thotë që disa nuk e bëjnë siç duhet, le të themi këtë ndihmë për njerëzit e tjerë? Çfarë do të thotë kjo? What does it mean that some people don't do the right way helping others? This is a long discussion. We can have a few shows on this. Shortly. Shortly is the way the beneficiaries are treated. End of the day, I believe, and we as an organization believe, that the gifts that we are handing out are gifts from God. And they must be presented with honor and dignity. You know, it's not that we're doing a favor to the beneficiaries. We need them, if that makes sense, you know. And I've seen myself, like, for example, beneficiaries being abused economically. I've seen beneficiaries, taken advantage of. It's hard. I understand it's a two-way street. Sometimes the beneficiaries are so desperate that they don't listen. Okay, but there's a lot of things, and it's just, I think it's time that there's a change and a new approach is brought. Atëherë unë mendoj që njerëzit të cilët janë nevojë duhet trajtuar me dinjitet. Unë kam parë në shumë vende që këto njerëz në nevojë abuzohen dhe nuk trajtohen ashtu siç duhet. Dhe mendoj që ka ardhur koha që këta njerëz të marrin trajtimin e duhur, sepse jemi ne të cilët kemi nevojë për ata njerëz, pra që ne që t'i ndihmojmë dhe ato për ne. A keni projekte në vende të tjera përveç Shqipërisë, ndoshta në vende të tjera të varfra? So do you have projects in other countries of the world? Yes, we do. So we operate in India, Kashmir, Palestine. Currently, we're looking to start operating in Somalia, South Africa, Malaysia, Bangladesh. We're looking to expand slowly. Currently, we support the running cost of an orphanage in Kashmir, in administered Kashmir. We are establishing a kidney dialysis center in administered Kashmir. We do food aid, orphan support in India, Kashmir,
and Palestine. And we're also working on setting up schools in India. So we're only a 2-year-old organization. We're getting there slowly. Only 2 years. Only 2 years. We've managed to achieve quite a bit in a short span of time, and especially with COVID, it hasn't been easy. But we have a great team, and I think most importantly, it's because of the team that we have, we've achieved what we have achieved. You know, their dedication, their hard work, and their sincerity. And I pray that it's accepted and they're blessed by God for their contribution. Atëherë, shoqata jonë ka degët e saj në Indi, në Kashmir, në Pakistan, në Somali, në Afrikën e Jugut, po mundohemi që të hapim një degë atje. Ne kemi ndihmuar shumë me ndihmë ushqimore, me ndihmën ndaj jetimëve, gjithashtu në Indi kemi hapur shkolla, sepse ati kanë nevojë shumë për edukim. Për 2 vite kemi arritur mjaftueshëm, mendoj, dhe edhe pse Covidi na ka ngadalësuar shumë, prapë mendoj që kemi arritur shumë, dhe kjo është vetëm fal mbështetësve tanë, të cilët na kanë mbështetur gjatë gjithë kohës, dhe Zoti i bekoftë ata të gjithë. Mirë, unë do doja të ktheheshim sërish në Shqipëri për shkak të interesit që njerëzit kanë këtu. Unë mendoj ashtu si ju, që e vetmja mënyrë për t'ia dalë është ajo e edukimit. Ku konsiston projekti për jetimët në Shqipëri? So what does it consist of the project for helping orphans in Albania? Okay, so we have 2 orphan sponsorship programs. We have a basic program where we give around 25 to 30 euros a month per child. We have around 170 children on that program. And then we have another program which we call the orphan guardianship. This program, we have, I believe, 5 families at the moment. We're still experimenting, learning, trying to improve. We look at their needs, so food, clothing, electricity, rent, school supplies, sanitary, electricity, water, internet, and based upon all of this, we give them an allowance every month. One family is on around 150 euros a month. We have another family that's on 350 euros a month. Në Shqipëri kemi krijuar 2 paketa bazë për të ndihmuar familjet në nevojë dhe jetimët. Atëherë paketa e parë bazike është që ne ndihmojmë jetimët me rreth 30 euro për jetim në muaj. Paketa e dytë është ajo që është më gjithëpërfshirëse, ku ne ndihmojmë me strehim, me ushqim, veshmbathje, shkollim, internet, elektricitet etj. Dhe këto ndihma variojnë nga 150 euro për familje deri në 350 euro për familje, sipas nevojës që ka familja. So we launched this scheme, this program in April 2021. So we will let this program run for a year, and we'll then analyze and see has it actually had an impact, what level of impact it's had, and then how we can improve it. Këtë projekt e kemi filluar në prill të vitit 2021 dhe ne mblidhemi her pas here që të shikojmë se si ka ndikuar ky projekt, çfarë suksesi ka patur dhe nëse ka patur impakt në familjet të cilat ne ndihmojmë që janë në nevojë. Në një afat të gjatë, sa fëmijë apo sa familje do të përfshihen dhe cili do të jetë procesi i shkollimit të tyre, pra që është fokusi kryesor i kësaj ndihme. In a long-term period, how many families do you aim to help, and how do you falësisht pyetja e dytë? Pra, sa fëmijë do të përfshihen në një afat të gjatë dhe procesi i shkollimit. Pra, me sa di unë nga informacionet që kam, po do doja që Mohumedi ta shpjegonte më gjërësisht, këta fëmijë do të përfshihen në arsimin privat dhe do të ndiqen gjatë gjithë procesit të arsimimit nga informacionet që unë kam, pra deri në mbarimin e universitetit. And how do you aim to help the people in education? So you are going to help them in private schools and universities? No problem. So firstly, the first question you asked is how many families we intend to support. In the next quarter, we want all over Albania? All over Albania. In the next quarter, we want to increase the orphan sponsorship, where we give 25 euros a month to 400 children.
and 1,000 by the end of next year. Atëherë, në 3 mujorin e ardhshëm ne kemi si qëllim që të ndihmojmë diku te 400 familja dhe në vitin e ardhshëm ne kemi si qëllim të ndihmojmë diku te 1.000 familja. The orphan guardianship, we will analyze these stats once a year is over. At the moment, it's looking very promising. We have seen difference in the kids, the families, but we have to give a year to analyze, see if there is actual impact. And if there is, then hopefully we can increase that by a few hundred children too, hopefully. Atëherë, deri në këtë moment, kjo fushatë që ne kemi ndërmarrë duket shumë premtuese, por duhet që të shikojmë më tej se si do të vazhdojë dhe se sa do të ketë sukses në vitin e vazhdim. The guardianship, through the guardianship, we are actually sponsoring some children to go to university, supporting them with tuition, the fees, additional tuition, resources, books, computers, internet. So we're providing these facilities. We aim to support the children till post-graduation. So 23 or 25, depending on the subject they've chosen to study. Atëherë, ndihma jonë gjithashtu konsiston në fëmijët të cilët kemi ndihmuar që të shkojnë në universitet, duke u paguar shkollimin atyre, dhe gjithashtu duke i ndihmuar gjithë kursit të universitetit. Pra, gjithçka varet nga dega që ata do të studiojnë, mund zgjasin ndihma 22 apo 23 vjeç, në rast se do të studiojnë mjekësi, ndoshta arrin 23 apo 24, pra janë këto degët më afat më të gjatë studimi. Mirë, unë ju falenderoj që ishit me ne në studio sonte, shpresoj që ndoshta të tilla ndihma, pra ndihma afatgjatë dhe mbi të gjitha me dinjitet, mbi të gjitha të vazhdojnë të jenë prezente në Shqipëri. So I thank you for coming here in Albania, and I hope everything continues and long time help continues in Albania. Thank you very much. Në fakt, zoti Sayed në publikimet e tij, shoqata në publikimet e saj nuk pranon të publikoj fytyrat e njerëzve, njerëzit në vështirësi ekonomike që përfitojnë sidomos nga ndihmat ushqimore, por jetimët gjithashtu, pikërisht për shkak se këto njerëz meritojnë dinjitet. Në fakt ne edhe në videot e publikuara kemi kërkuar lejen e atyre qytetarëve që t'i publikojmë dhe t'i transmetojmë mesazhet e tyre sigurisht falënderuese, por gjithsesi ekziston fakti që këta njerëz meritojnë dinjitet dhe respekt nga të gjithë ne. Dhe unë do t'i bashkohem mesazhit të shoqatës Mirësi për Botën për të ndihmuar sa më shumë dhe jo vetëm në ditët e festave të fundvitit, por çdo ditë. Kushdo që ka mundësi, le të ndihmojë të afërmin e tij. Zoti Sayed thotë ngrieni kokën nga telefoni, jeta nuk është rrjete sociale, janë fëmijët tuaj, janë njerëzit tuaj, të cilët me sadopak ne mund të ndihmojmë të gjithë. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë, ne do të shihemi javën tjetër.